Unë me zi e kam pritur momentin të shohë jetë kështu live. Urdhë. Se çfarë s'kam dëgjuar nga goja jote. Po, zonja Zhuva, se u kam dhënë akoma fjalën. E ma kërkoi zoti Gështenja. Faleminderit kryetare. 5 milion eurot e dheut do i nxjerrim këtu. Un prestu shkon shtëpi, fli nesër mëngjes, pas nesër. Faleminderit. Jo, dheu. 430 milion eurosin e nxorëm do dali dhe ai monopoli. Do dali dhe ai monopoli, zoti Gështenja. Përgjigjuni pyetjeve zoti Gështenja. Faleminderit. Faleminderit kryetare. Atëherë un është vetë kuptueshme që gjithë dëshmitarët që ne kemi pas gjatë tyre seancave, asnjëri s'ka pranuar ose s'merr përsipër shkeljet ligjore që kanë ndodhur në këtë procedurë. Pyetja ime e parë për ju zoti Rama është përse nuk ka patur garë reale në asnjërin nga koncensionet pra një procedurë konkurruese, siç e përcakton ligji, në mënyrë që të zgjidhë oferta tekniko-ekonomike më e mirë. Faleminderit. Zoti Gështenja, dëshiroj të bëj një saktësim. Ju that asnjë nuk merr përsipër shkelje. Dakor? Kupto, po më ka. Kupto. Se nuk ka çat marrë përsipër kur s'ka. Shumë e thjeshtë. Ndërkohë, duke qenë se parlament në një dy raste nga larg ju keni bërë ca pasthirrma me shifra që kanë rezultuar sipas meje të sakta. Nuk mbaj më debatin. Juve ndani bindjen që këtu kanë humbur 630 milion euro? Sinqerisht, po jo. 630 pra. 430, në falë, mëse në bëtë të rapë, 430, në falë, se të arrita. 430 milion dhe, po në... Zotë Kremlis, a munden? 430 milion euro, në falë, mëse në bëtë, në i bëtë, je ndani ju këtë bindje? Zotë Rama. Jo, ma thujë. Ja, kanë humbur 430 milion euro apo jo? Janë vjedhur 430 milion euro apo jo? Unë do ju përgjigjesha po të isha në rastin e dëshmitarit, po... Atëherë. Jo. Pyetja ime për ju ishte... Pyetja ime për ju, zoti Rama, ishte... Po. Pyetja juaj është e përsëritur. E kam përdhën përgjigjen disa herë. Jam gati t'ju jap përgjigje përsëri, për respekt, po duhet më thoni përpara juve. Hyni tek ata që realisht mendojnë edhe kur janë vetëm që shohin veten pasqyrë që këtu janë vjedhur 430 milion euro apo jo, kaq. Zoti Rama, të falenderoj për pyetjen, po unë do të vazhdoja më tutje me pyetjen e dytë. Janë 430 milion euro që absolutisht, i ka. Absolutisht, absolutisht po. Grupi strukturuar absolutisht kriminal. Absolutisht po, kam hallë se do mbytesh prapë me ujë, kështu që absolutisht po. Gjithsesi nuk besoj që është kjo çështja. Si shpjegohet nga ana juaj që në institucionin që ju drejtoni, që e ka emrin kryeministri, nga zoti Agaçi, zyrtarisht, na ka ardhur me shkresë 56-27 fraksion 1, kontrata e këtij koncesionari për Elbasanin. Dhe lejo ta bëj publike për median. Çfarë do bësh publike se nuk lexohet ajo, ulet se lexon njeriu. S'ka gjë. E pa vulosur as nga ish ministri dhe as nga kontraktori. Është do të jetë, duhet ta ketë sjell, çiko. Me siguri do të ketë. Fal, është jo, ta mbaroj. Me siguri ka ngatruar, ka ngatruar. Nuk e ndërpreva. Nuk e ndërpreva, për respekt. Është me vul protokollit të kryeministrisë. Po. E pa firmosur nga Ministria e Mjedisit, e pa vulosur nga Ministria dhe e pa vulosur nga kontraktori. Qartë. Një kolegu im i kësaj salle në humor e sipër më tha, ka mundësi të jenë firmosur në kryeministri që s'janë vulosur. Sepse unë nuk shpjegoj arsye tjetër që as vula e ministrisë mjedisit dhe as vula e koncesionarit të mungoj në kontratën e arshivuar ose të protokolluar në kryeministri. Zoti Gështenja, juve keni bërë një zbulim që deri tani nuk është bërë i ditur për publikun. Dhe ky është momenti i parë që grupi kriminal ka çeduar sepse ju kanë sjell kopjen që firmoset në një shpellë këtu ke mali me gropa. Edhe aty është vetëm grupi kriminal, nuk ka të tjerë, prandaj mungojnë edhe firmat e tjera. Po. Faleminderit, ky është fakt, ky është material
që në varë në dispozicion. Kjo është fakt. Një shpel ke marri me gropa, por jo. Lutem, të lutem ta mbaj me disnesh. Shpjegohet ndryshe. Lutem. Shpjegohet ndryshe se kjo kontrat është firmos me aq shpejtësi. Be ke marri me gropa çfarë shpejtësi se o firmos do ikën grop. Me aq shpejtësi sa keni pas. Plus edhe raketat amerikanëve nga ana tjetër, zihet kush do hante, kështu që. Keni pas kohë zoti kryeministër me vulos. Jo, jo, fare. Ke marri me gropa shpirmos pra, unë prisja poshtë këtu. Pyetja, si? Pyetja radhës. Kompania fituese gjithmonë për Elbasanin është regjistruar pak ditë para dorëzimit të studimit fizibilitetit. Për më tepër është e paliçensuar, okay. Po. Edhe mund të qeshin. Është e paliçensuar në fushën e menaxhimit të trajtimit të mbetje apo të incinerimit. Si ka mundësi, si shpjegohet që i besohet një kontratë në vlerën 21.6 milion euro, një kompanie që nuk është licencuar, qoftë për studimin e fizibilitetit, qoftë për ndërtimin e një objekti të tillë, si shpjegohet? Kujtja besonim ne këtë dhani. Ne në grup kriminal këta kishim. Një pjesë i kim darë. Këta ishin që do mereshim me këtë punë. Ne tjerë do dhimbulonim me vula edhe me këto rëshqitit ke marim me gropa. Do bëja afera. 430 milion do videshin dhe do gjelte dhimbulon të luli. Kjo është e gjitha. Se është bërë për lulin kjo që në fund lulit të dalin qik nga situata ku është fut dhe të zbuloj një aferë. Edhe me kuptohet me mbështetjen e agjensive lizbatuse ndërkombëtare. Faleminderit, kryeministri. Po. Tashi mos më ndetyroj të them gjithë.